Ushtrimi 14 vërtetoni identitetet. Identiteti parë është 1 plus x plus x në katror plus x në fuqi të tretë për mbi 1 minus x është e barabart me 1 për mbi 1 minus x. Që të vërtetojmë këtë identitet, ne mund të kryejmë veprimet në anën e majtë të barazimit dhe rezultati të na dalë 1 për mbi 1 minus x. Atëherë që të kryejmë veprimet, na duhet që të vendosim të gjitha kufizat në të njëjtin e mërues. Meqense secila prej kufizave të para mund të shkruhet 1 për mbi 1, x për mbi 1, pra me emërues 1, emëruesi përbashkët i tyre do të jetë 1 minus x-i. Që të vendosim këto me emërues 1 minus x, duhet që secila të shumëzohet me 1 minus x. Pra 1-shi të shumëzohet me 1 minus x, plus x-i të shumëzohet me 1 minus x, plus x-i në katror të shumëzohet me 1 minus x, ndërsa tek pyetja e fundit e kemi emëruesin 1 minus x, kështu që kjo do mbetet plus x në fuqi të tretë. Dhe kryejmë veprimet tani. 1 minus x, kryejmë shumëzimet. X er 1 bëjnë plus x. X er minus x bëjnë minus x në katror. Tjetër kemi plus x në katror er 1 që bëjnë x në katror. X në katror er minus x bëjnë minus x në fuqi të tretë. Tjetër dhe kemi plus x në fuqi të tretë, e gjitha për mbi 1 minus x. Bëjmë reduktimin e kufizave të ngjashme. 1-shi mbetet, sepse nuk kemi koeficient tjetër numerik, minus x plus x jep 0. Minus x në katror plus x në katror për sëri bën 0. Dhe minus x në fuqi të tretë plus x në fuqi të tretë bën 0, kështu që rezultati mbetet 1 për mbi 1 minus x, që nuk është tjetër veçse ana e djathtë e barazimit. Pra, në këtë mënyrë vërtetohet identiteti. Vazhdojmë me një identitet tjetër. Kemi a në fuqi të 4 minus a në fuqi të 3 plus a në katror minus a plus 1 minus 2 për mbi a plus 1 barës me a në fuqi të 5 minus 1 për mbi a plus 1. Edhe këtu do veprojmë në të njëjtën mënyrë. Do i vendosim të gjitha këto kufiza në emërues a plus 1. Atëherë a në fuqi të 4 do shumëzohet me a plus 1, minus a në fuqi të 3 do shumëzohet me a plus 1, plus a-ja në katror shumëzohet me a plus 1, minus a-ja me a plus 1-shin, plus 1-shi me a plus 1-shin, minus 2-shi do mbetet si që është e gjitha kjo përmbi a plus 1. Dhe kryejmë veprimet tani. Kryejmë fillimisht shumëzimet. Kjo do dal a në katror, në fuqi të 4 më fal një herë, bën a në fuqi të 5. Plus a në fuqi të 4 herë 1 bën a në fuqi të 4, minus a në fuqi të 3 herë a bën a në fuqi të 4, minus a në fuqi të 3, plus a në katror herë a bën a në fuqi të 3, plus a në katror herë 1 që bën a në katror, minus a herë a bën a në katror, minus a her 1 bën minus a, plus a, plus 1, e gjitha përmbi a plus 1. Kryejmë veprimet tani me kufizat e ngjashme, atëherë kemi a në fuqi të 5, që mbetet si që është sepse nuk kemi kufiz të ngjashme me të, a në fuqi të 4 minus a në fuqi të 4 ikin, japin 0, minus a në fuqi të 3 plus a në fuqi të 3 gjithashtu japin 0, a në katror minus a në katror japin 0, minus a plus a japin 0, dhe mbetet këtu. Atëherë kemi më falni plus 1 minus 2 që bën minus 1. Dhe në mbetet çfarë? Në mbetet vetëm minus 1-shi. E gjitha kjo përmbi a plus 1. Mirë po kjo nuk është gjë tjetër, veç se ana e djathtë, pra e identitetit ton. Pra në këtë mënyrë vërtetua dhe identiteti tjetër.